Brenda muajit nëntor, 200 familje do të akomodohen në shtëpi të rindërtuara nga tërmeti i nëntorit në Bubsh të Fushkrujës. Duke folur për cilësinë e mirë të punimeve, kryeministri Edi Rama tha se pjesë e investimeve në këtë zonë është edhe shkolla që po rindërtohet nga e para. Pamja e planifikimit, e cilësisë ndërtimit, janë si zona rezidenciale në Tiranë, ose edhe në Bregdet. Do janë zona rezidenciale, janë si zona ku shkojnë njerëzit që kanë më shumë. Këtu do hynë ata që kanë më pak. Çështja është që edhe pjesën jashtë ta kopësisim mirë që mos jetë edhe këto vijat, fundarje, gjërat, rrugët. Jetë një gjë e kuadratuar nga e kështu. Pastaj mirëmbajtja është më e kollajshme. Spula me pjesë këtu, pjesë aty jashtë, ato kthehen në gjendra. Në këtyre du një bërë rjeta një kanë, këtyre di parëve të se nga eksperienca e palestrave në shkuarën të thyrën gjamët kolaj, që du një bërë nësa rjeta hekuri që mos të shkolla këtu për pare ishte copë. Që shkolla këtu ishte me shkolla ma e vjetër ka qenë. Ministri i Shtetit për Rindërtimin Arben Ahmetaj sodi në vëmendje të qytetarëve procedurën që duhet të ndjekin për të zgjedhur shtëpinë e tyre. Pra në 25 nëntor do futen familjet, qoftë tek nisjet individuale, qoftë tek apartamentet në pallate. Mënyra do jetë me short publik dhe në mënyrë transparente, pra të gjitha familjet do të marrin shtëpi, por do ta marrin në mënyrë transparente, pra do ta zgjedhin vetë nëpërmjet shortit publik se ku do t'i bjerë shtëpia në katë parë, katë dytë, katë tretë, në bazë të ndarjes 1+1, 1+2, 1+3. Ahmeta e premtoi se deri në shtator të vitit 2022, Shqipëria nuk do të ketë me asnjë shenjë nga tërmeti tragjik i dy viteve më parë.